pas këtu banorë që dishin me bo more, ti i maru. Por unë kam deklaruar që jena te faza shkatrimit. Jena te faza shkatrimit. Unë jam mirënjohës ta në jetën teme, në qoftë se e fitoj, ajo është arsyeja dhe unë bëj be edhe kryqin, por ajo duhet me kuptu që ka luftën me Brikenën dhe Mateon. Me Brikenën mos fokusohet shumë, fokusohet te ky djali tu. A ti ke shumë plumba. Kam për detyrë për ta mbështetur në çdo moment. Por ose marr vesh dorën këtej, shefa një. Por me mirë, pse i ka i ka pse i ka ik sulmet ndaj Juels, Juela, pronari e gjëra, pse i ka ik sulmet? Çfarë rri si majmune, shi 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 gorilla. Shi shi gorilla si majmune. Shi shi gorilla si majmune. Ane lart bosi pitbull. Kush, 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 ky pra, ky po jo unë. Kush i rri ta shket? Ku do mori me atë mua të më O Juela, padroni e gjana, ku janë këto? He? Ku janë? Se din ajo ka dalë, se Shpërtim Lumi do i fusin të dy. Çka energji mos më dhoni apo së faqe. Pra që edhe njerëzit kur shohin televizor, kur shohin live thotë ky ka taman i çmendur. Ky ka nana punsma, baba i lojsma. Du me shiju një moment tjetër unë. Qa momenti do me shiju ti kur nuk lejohet? Po, du me shiju tani momentin. Qa po. momenti do me shiju? Jam tu provu emocion unë tani, këtu. Edhe nuk e shfaq. Kush është Po s'ka trëndafila me motër sot. Jo, jam shumë mirë. Ka vetëm Bana King. Unë jam shumë mirë tani. Ti? Super. Aq mirë ke ke? Po. Ma mirë s'ka. Po, atëherë pra, bjere dorën, Arta Kris. Jam tu provu një nostalgji të bukur. Mos ta pafsha ma ate lloj miu miu kanatiere që ke vesh sot edhe kaq. Ua, kompania as dhe Merë më shumë energji.